Wasjud waqtarib, dhe bjer në sexhde dhe afroju sa më shumë Allahut. Distanca në mes problemit tënd dhe zgjidhjes është sa distanca në mes ballit dhe tokës. Andaj, dije se, sexhdeja është vendi ku problemi yt kthehet në zgjidhje. Ka thënë Muhamedi sallallahu alejhi wa sellem, Aqrabu ma yakunu al-'abdu min Rabbihi wa huwa sajid, Njeriu është më afër Zotit të tij kur është në sexhde, Fe ekthiru ad-du'a, prandaj shpeshtoni lutjet, shpeshtoni duatë. E bukura e sexhdes është se ti pëshpërit në tokë e dëgjohesh në qiell. Andaj, të gjitha problemet, brengat, mërzitë, nevojat dhe pikëllimet e tua mblidhi dhe tuboji dhe bëja një sexhde të gjatë Krijuesit tënd dhe nxirri ato nga zemra jote dhe drejtoji ka Zoti yt dhe pastaj Bindu se për aq kohë sa çështjet e tua ia ke dorëzuar Allahut, Ai nuk do të lërë ty pa zgjidhje, dhe bindu se askush nuk e largon vështirësinë, përveç Allahut të Madhërishëm, ngase Ai ka thënë në Librin e Tij, Wa in yamsaska Allahu bi durrin fela kashifa lehu illa hu, dhe nëse Allahu të godet me ndonjë vështirësi, s'ka kush ta largojë atë pos Tij, Wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir, e nëse të dhuron ndonjë të mirë, duhet ditur se Ai është i Gjithëfuqishëm për çdo send.